Fillimisht tha se nuk e ka dëgjuar, por më pas, Kryeministri i Kosovës Albin Kurti reagoi me tonë kritike ndaj fjalimit të mbajtur nga Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Me një referim të qartë ndaj Edi Ramës, shefi i qeverisë kosovare u shpresë përpara se të flasësh për shtetin e tij, fillimisht duhet adresuar gjenocidi serb në Kosovë. Mbi të gjitha, unë besoj që faktorët ndërkombëtarë do duhet të mobilizohen që krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë nga forcat e Serbisë të ndiqen dhe gjithashtu përgjegjësit e fajtorët të gjykohen e të dënohen. Andaj, kushdo që flet në arenën ndërkombëtare, do duhet nga faktorët ndërkombëtarë ta trajtoj këtë çështje, sepse në Kosovë ka ndodhur gjenocidi për të ndalur të cilin ka intervenuar NATO-ja dhe kemi pa numër krimet pa adresuara. Pra nuk mund të flasësh për luftën në Kosovë dhe ta mbrosh Kosovën pa e adresuar krimin e Serbisë në Kosovë. Kryeministri Kurti foli edhe për gjykatën speciale, duke thënë se qëndrimi i tij nuk ka ndryshuar dhe se ky institucion nuk ka transparencë.